por me vjedhjet e drejtë për drejta, me ndërhyrje në tendra, me një dëm ekonomik me miliona euro. Pra, kjo është qeveria që ka shkaktuar shtetit me raportin e kontrollit të lartë të shtetit dëmin më të madh historik në të 30 vite. Por zonë do ka ju nuk do dini në protest për aspektin social apo për ke qeverisje, ju po dini në protest për të kërkuar qeveri teknike, për të kërkuar lirimin e Sali Berishës, dhe këto nuk janë kërkesa sociale. Po diskutim që janë kërkesa politike që ne shohim si zgjidhje, nërsa qytetari vjen në protestën për problemet e veta, ka sa të dush pjesë e protestë, nuk vinë për problemet politike, nuk i interesën në tyre qeveria teknike, ato vinë për motivet të tyre që kjo qeveria ka bërë jetën në tyre shumë shtirë. Kjo shumë rëndësishme dhe ne iftojmë gjitha do që e shojnë që kanë përballë një qeveri të papërgjeshme, një qeveri që nuk punon për interesin e tyre. Nëse ne shojmë zgjidhjen për të ardhmen, për organizimin e zgjidhjeve, që përshkojmë tek zgjidhjet, tek ballafaqësimi, si të vetmën mënyrë krimin e një qeverie teknike. Pra, halli hallit nuk e ngjan, por aty sheshi i madh, sheshi i midanit është për gjithë qytetarët që e shojnë veten të pakënaqur ndaj kësaj qeverie. Ajo është njësi e mace, është njësi edhe zemrimi, deri ku ka shku, deri ku mban zemrimi i qytetarëve përballë një kryeministri. Pra, zemrimi i klasës politike, i opozitës është maksimal. Edhe i qytetarëve vresja është i tillë. Pra, ka një lloj ndërthurje, gjithmonë qytetarët kanë qenë një hap përpara, ishin më tasaruar se vetë klasa politike. Sot paktën ka një lloj njësimi, edhe ne kemi kuptuar që opozita më në fund ka vetëm në rrugë ballafaqimin me këtë mazhrancë. Kemi një kryeministër që ka 12 vite që e ketë qeverisë vendin dhe asnjëherë në këto 12 vite nuk ka pas një çështje për dialog dhe për konsensus me opozitën. Po alternativa përballë, dy lider të opozitës, njëri në burg dhe tjetri në arrest shtëpie. Po kjo është mentaliteti i këtij autokrati që mendon që shkon në zgjedhje duke i nështuar, duke i denigruar kundërshtar politik. Por opozita është institucion. E Tiranë nuk ka kuptuar që i vetmi relike e vjetër e kësaj 30 vjeçare është ky personazh. E Tiranë ka 20 e sa vite në pushtet. 12 si kryeminist dhe disa të tjera 16 e sa ju bën 17 si kryetar bashkisë. Pra është personi, si thonë, më sistemit komunist, më stjadit që ka 50 vjetë, kjo ka pëthuise 20 e sa vite vetë që dojdonë, edhe fletë kjo për politikë të re. Pra kjo është ballafaqësimi. Dhe opozita është institucion, opozita organizohet edhe pa Sali Berishën, edhe pa Ilir Metën, edhe këto parti politike, kanë leadershipin e tyre, kanë ndërsinë, kanë programin e tyre, kanë mbështetjen. Pa diskutim që jo çdo kesë është për kesë, në fundit e porritin edhe emrat e tjerë, edhe opozita vetë ka nevojë për rikompozim. Kjo nuk e se dëmton në thelbë, pavarësisht tendencën e tij për të pasur fushën e hapur. Kjo i kthehet në bumerang edhe atij personazhi, se Sali Berisha nuk po e dëmton kë. Sali Berisha, në çështë do dilte një herë në javë, kur mëna shtypet, del për natë në orën 8. Ka kontaktin e ti me qytetarët, me jep pjesën programore, thot sa do tjetë nivelli i pensioneve, si do të operat për ekonominë, si do tjenë taksat, pra shpalës programin e ti, në një farë është më ngarkes plot, edhe organizimin e fushatës, ka 12 drejtues qarqeve sot që janë punë që për operojnë, pra nuk e ka penguar në aspekt institucional në opozitën. Edi Rama se ka kuptuar këte, që e ka këthyre partinë e ti vetëm me një emër, pra vetëm është kë babloku i madhë dhe tjertë janë numra, kurse opozita për fatën e mirë ka edhe pjesën plurale, ka disa parti politike, vetë partia demokratike ka një leadership tashme të konsoliduar, të organizuar dhe po ballafaqohen me këtë realitet, që këto protesta Sali Berisha është në shtëpi, po i organizon e i leadership i partijës demokratike. Kjo pëse e shlejmë i mirë. Ina dhe zemërim të popullit, zotin Doka, nuk do të duhet a shojmë të përkëthyre edhe në masivitet? Po diskutim që po. Se ne themi që nuk ja vlen të komentojmë numrat, por nëse një popull është i zemëruar me qeverin, do të duhet të zbresi i gjithin në bulevard. Po diskutim që do të zbresi i gjithin në bulevard, kjo është e pa diskutosh me edhe.